shonte e po se jam unë këtu dhe mërë shumë keq libertën me nashkalu dhe me lanë online shkrejt. I kemi 50 pyqe. Me ndumë kuj mja ba të 50 pyqe, ma mërë meja mas mirë për libertën. Kemi ndëgju kove të fundit shumë fjallë, sajnë me kanëme, aho me dikan, aso me dikan, dhe ma mërë meja kretë kanë qëfë me ditë për libertën. Letë shofim shka ka trejtë liberta dhe shka ka fu liberta. 3, 2, 1. Mishtë me të dashur ishte kjo të ratë që kemi përgaditur për ju sonte, natën e mirë dhe miru ta kofshem. Libert, për shëndetje. Shëndetje, ma ke? A i krytje emisionin? Me ndze. Apo ma i mbledhje? Sva shtora? Jena pak von për mbledhje. Pak ma herët të kena pas mbledhen. Në fakt të kena pas dje. Sot kemi vendos me të sfidua, i gati për 50 pytjet e për. Jesa jem? Cila story prives për qenë mas shumë tje? Për 9 vjetë ka shumë story në prive, ka story që më pëlqenë, ka dhe që së më pëlqenë, po kështu me konkretisht me thonë që kjo është që ajo, nuk po thonë ma mirë si ju me të hatër, ma një vetreve. Cili gazetari prives nërvozon mas shumë tje? Edhe për më veta, dihet, Vlorjani. Qka nuk të pëlqenë të Vlorjani? Nuk më pëlqenë se qështë jetu nejtë me ta të ongër, të pi, ose të punu, dhe që shesh dukët. Ku është Vlorjani, vala në qenë. Ska kush që e gjenë, diri sa të krymë punë të veta. Qka urrejnë të artani? Me urrejtë, nështë ta nuk urrejtë, po më bënë ka njerë nërvës se është indiferent daja një situatë e saktume nëse ki diska me kritiku, nuk reagën njëherë vishë këqyrë. Po, për mua, ke ndo një kritik? Te make, kritik, jo, ka njëherë, kur është mledhja si domas, gjithë në kohë të mledhe se gjenë me hongër buke dhe vënohesh. Edhe, ka njëherë, më doke si mos më konë me neve. Si me taku dikuj tjetër. Për punë, kom fjallën, gjithësëse. Me dëgju komente për vetën, cilën shpreje për dorë kur shanë. Motrën. A e para me ndonë jetën për alkohol? Po, pse jo. Qka do të thëtë Flori më majesi për ty? Gjinjës në ato që e banë. Hera e fundit, kër i ke ndi flutrat në barkë? Flutrat në barkë i një gjithdo 2 minuta, kër e këtyri vetën. Ta që thëmi më i që me ndur që i kënë dëgju për vetën? Kam dëgju plot të fashë thëme. Nga më të lojlojshmet, që ka njerë kër i kom një, kom tonë a është e mundën, që menja dikujt mundët me kryu një mendim apo një fjali t'il, po zakon një fashëtë me ma shumë kompase. Ja njësi me këto, unë dojë me ato, kaloj me këto e dujlë të ajë. Jo, dy që ka mu që vendë. Cile është surpriza që t'ka bo me qajtë? Nuk qaj me surpriza, unë e qaj vishë me serialit turke. Pa cilin prind nuk mundësh? Pa asë një unën. Për të dytë, që mendë na. Me ko fletë më së shpeshtin telefon? Telefon nuk është që folje, si do mos me thonë Allah, po shkruna shumë, WhatsApp edhe Viber, ka njerë edhe gjishtat paralizohen. Me kon? Me shok, shoqe, mis dhe dashamir, me juve, gjithësëse. Ku tjetër është e vetën përveç prives? Kur ta përfundoj prives, e kuptoj. Problemet më të shpeshta në emision? Ka njëherë mënyra për mi pas gjithmonë personajet që janë enë dhe që janë najsë dhe që janë të mirë, po nuk më me anë nashkallu edhe pjesën që më bënë nërvës shumë shpesh e që janë kamermanat. Pitë pare të dejtë të kuj fundi që është më më talesht. Cila femër është showbizit e ka trupin më të mirë? Në fotografi në Instagram a kështu live. Live? Për menimin tem, trup okej ka Angela Martini. A e din që krejt nërvozat i shfrynë të gazetarët i prives? Nuk është e vërtet. Që ka që shrepe kja që ma? E shohim asë intervjistës ma ke. I shohala s'ki me mdënu, diçka që s'moj me bajt. Sa i ki rogën? Rogën e kam mjaftushëm për mja plëtu dëshirat vetet. Libert, kur e ki ndërmend me umartu? Kur të ndjej se duhet me umartu, apo kur të është kismet. Edhe sa ko do t'ket prive? Prive ka me pasë edhe shumë ko, me apo pa mu. Nëse e këthen kohën mrapa, cili moment ka stresu mësë shumë ti?
Në një moment që e kom di vetën të pafuqishme. Çka konsideron seksit e vetja? Gjithçka që nuk shihet. A ke bashkëtu ndonjëherë me ndonjë mashkull? Kom bashkëtu edhe bashkëtoj. Unë jetoj me prind, kështu që babi jam mashkull, se s'ka qysh me qenë ndryshe. A ta ka dediku në ajkush në ndonjë kong? Mbase edhe po. Wow! Cilën figurë publike nuk ishe dasht me pas në emision? Plot. Cilin yll botror kishe dasht me pas në emision? Of course, Rihanën. Tranuna për ta. Një personaj publik që do duhet të ndishtim të gjithë? Në rjetët sociale? Po. Shqiptar, a edhe i huj? Ska rëndësi. Na shta J-Lo, pse ala për moshën që e ka duket mega femën. Nëse kishe qenë e martuar, a ishë ndoa nga bashkëshorti për Jon Snow? Unë e dyshoj që njetën e përdyqme edhe Jon Snow është qashtu qysh është në rolin e Game of Thrones e atë, po si kur kishë qenë edhe live si në serial, vallaj mbre, në base edhe po. A ka një top që të të pravoj një gol? Mirand, s'ka, a? Ka topat i gjena mas emisionit edhe shutojmë sa e dush edhe e menon kondo që e meriton me shutu. Cilin këngëtare ke refuzu, Libert? Në emision? Plot. Ndoshta edhe ndryshe? Zakonisht pjesën matë madhe që kom pas në kontakt me këngëtare është për emision për prive, për ndryshe dysa tjeri ka shumë me qëtë mirë. Kur iPhone sta një ftyrën, a beson që je pa ftyrë? Bashkë ta këtyrë, si ta shumë ma një. E qelje. iPhone-i është diçka teknike, kështu që nuk besoj që mundet me cilësua, kam as kam. A të ka thonë dikush që je shumë e mirë, po edhe je shumë shtrigë? Po, para 4-5 dite, nashta para një ave. Edhe që është jetë të ndizhu fjallë të mira për veti që jeshtë shumë e mirë, shumë najsë edhe për një moment bjën fjallia. Ama jeshtë shumë shtrigë edhe të bjën fëtyra. Asë kur është tare jo me ditë kështë ka thonë. Kaldoj mas torjes. Përshkruaj e vetën me tre fjallë. Shkash. Po thu që edhe heshtë ja flet veta. Nëse jetë ajote do të ishte prallë, si do të quhej? Liza në botën e qudirave. A i paramendon vetën nuse Tirane? Pse jo? Kush është prezentuesja më e mirë? Urdhna? E ki përbara vetit? Ku ja këshëllëshu vendin prive? Po besoj që na i mashkulle. A i ki idenë se kush kish mujt me të zavënsu? Jo, në kërkim e sipër, po alo nuk e kom gjithë të duhurit. Apo edhe të duhoren, varet. Qka të kujton kënga Am ke shpirt e Labino Tahirit? Am ke shpirt, nërëni, nërëni, am kujton disa momente shumë të qmendura në zyret e vjetra të Klan Kosovës, pikrisht në zyren e Prives, bashkë me stafin e Prives edhe me shoqen ta me Julka të këcy për me tavolina mi qëtë këngë. Zdi pëse në qatë moment shumë e kena një, dhe qysh am ke shpirt. Libert, a je asjen lidhje? Jam kur kanë qef njerës, ndona kur kanë qef ata, janë njësi pi fillimi të apet kur kanë qef ata. Po për momentin? Për momentin që ka lidhja jam lidhje ma ke. Ska lidhje. Qka në nënkupton qyteti Barcelonës për ty? Një qytet shumë i bukur që une kam shumë për qef, me ushqim fantastik, me lokale shumë të mira, me jetë natës shumë nice, edhe gjithë qysh me shopping fantastik. Qka ke dështu për herë të fundit? Nuk e kom bo emisionin prive reality për cilin janë të unë vetë kërejt njerë se mund shumë pëse. Vjen keqë e dështova. Sa i bleve këpucat e Yves Saint Laurent? I kom marrë me lire me një faqe në internet. Qka të pëlqen të Edi Rama? Edi Rama nuk është si kërkush. Do me thonë është ndryshe për këtë tjerve edhe është kogja frajer. Pse nuk del kur? Ciklin e dalmëve e kom përmbyllë pak ma herët. Nuk kom qef me më pashëm.
Kogja po të shkoj ka me prezentu infomagazinën. Na shta ma shumë më kishku edhe diqka tjetër të prezentimet këto. A të pëlqen jeta e natës? Më pëlqen, po në mënyrën teme, me umlet, me shokë dhe shoqet mija, dikonë në shpe. Zgjedhë njërin mes Ylkës dhe Alaudinit. Oh, no, mas ma ke. Ylka dhe Alaudini jo një, kështu që nënkuptohë që dëtë. Okej, okay. Atë mungon ora 7 i vjetë? A mungon zgjimi në orën 7, se kom pas regull që jom të në ora 6, për me qenë 7 lajt, edhe kom flajt në ora 10. Pse tash në sapu zgjohësh? Në 8 e gjys, 9, edhe flaj një ndër. Pse nuk je bokën këtare? Mungi me që dhe qëta, se kom zgjedhë në ashta me qenë pak ma e zgjutë. Apo na e tregon veshin e djathë edhe me na tregu pak ose të majtin, me na tregu një tatuash që e ki aty, që ka nënkupton? Këtë tatuash nënkupton fillimin e të 30-ave, i cilin ndoshta me kalimin e kohës edhe bëhet e kuqe mushët, se për momentin është decidi. Oh, një gjë e mirë që të ka ndodhë këtë vitë? Më ka ndodhë shumë gjanat mira, jo më knaqë pa fundë, më së thëmë për zëde, një ditë po, një ditë jo. Një gjë e mirë që kishe dashtë me të ndodhë vitin që po vjenë? 2018, me bo shumë pare. Ma mirë me të metë me rakë, a me i ra pishmonë? Par pytje, mi ra pishmonë gjithësirë se me të metë marak e me dekë me marak, i të s'ka kuptem. Bile kështu e di në ki provu, i ke ra pishmonë që i ki provu, po të pak të në ki kry. Libert, faleminderit shumë për 50 përgjigjet e privesë unika se zgudzoj me të pritë këtu. Faleminderit, Maki, të shijem pritë të mësik. Privesë.